Kandidati i Partisë Socialiste në Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka mbërritur në lagjen 15 në spital, ku është pritur nga një numër i madh banorësh të zonës. Në fjalën e tij para banorëve, Dako tha se jemi të gjithë dëshmitar të asaj që kemi bërë në këta 8 vite, por në këtë zonë ne jemi të vetëdijshëm se ka ende nevojë për më shumë investime në drejtim të përmirësimit të rrugëve të brendshme të lagjes dhe rritjes së cilësisë së shërbimeve. Dako është shprehur se në mandatin që nisim pas 21 qershorit do të vëmë në zbatim projektin ton për zhvillimin ekonomik të gjithë bashkisë së re të Durrësit, e cila 10 fishohet sa i përket sipërfaqes. Kandidati socialist ka shtuar gjithashtu se zona e lirë ekonomike do të mundësojë hapjen e shumë vendeve të reja të punës, jo vetëm për Durrësin, por për gjithë vendin. Kemi plane konkrete, sepse ne e njohim mirë këtë qytet, kemi bërë një analizë shumë të thellë të qytetit, kemi një përvojë 8 vjeçare në këtë punë dhe së bashku me qeverinë, me cilën jemi në të njëjtin vizion, ne do të formojmë një Durrës që do të jetë model, jo vetëm për Durrësin, por për gjithë Shqipërinë. Modeli i zhvillimit ekonomik, i cili është i përqendruar në tre shtyllat tona kryesore, në bujqësinë, në detin dhe në tokën për zhvillim industrial, do të stimulojmë dhe do të nxisim dhe do të japim një ndihmë shumë të madhe e gjithë peshkatarëve, të cilët janë shumë të mundur që me flotën e tyre të japin mundësi për të përfituar, për të rritur numrin e punonjësve, për të rritur mirëqenien e tyre. Nga ana tjetër, nëpërmjet detit, do të japim mundësi ndërtimit të strukturave turistike për të zhvilluar industrinë turistike, ai të rëndësishme për Durrësin, por jo vetëm nëpërmjet detit, edhe nëpërmjet trashëgimisë kulturore, nëpërmjet amfiteatrit, nëpërmjet muzeut arkeologjik, dy aseteve më të mëdha që ka ky qytet, për t'i parë ato si asete zhvillimi, si asete që vizitorët që vinë në Durrës ti vizitojnë për të përfituar për tyre, sepse nëpërmjet turizmit ne mendojmë që hapim vende pune, zbusim varfërinë, zbusim papunësinë.